pasaportat gol në përmjet të cilave shteti shqiptar synon të japë në shtetësin investitorve të huaj dhe amnistia fiskale mund të kthehe në një përplasje të fort mes Bashkimit Evropian dhe Qeverisë Edirames. Ashtu si raporti i shkruar, edhe ambasadori e BE-s, Christian Ohman, në konferencën për shtyp me numrin 2 të qeverisë, Belinda Balluku, theksoj se pasaportat gold janë një instrument i mundshëm që mund të shfrytëzohet nga krimi organizuar dhe financime terroriste. Në lidhje me pasaportat gold, raporti është i qartë. Bashkimi Evropian respekton sovranitetin e secilit shtet që të vendosë se çfarë skemash do të ketë për dhënien e nënshtetësisë, por duke marrë shkas nga agresioni rus në Ukrainë, kjo do të vinte në parrisjet që janë thënë dhe në raport. Madje Lato nuk kuptoi që Shqipëria mund të paditet nga KE-ja, nëse miratojnë një nisëm të tillë, siç është vepruar edhe me një shtet të Bashkimit Evropian. Për këtë skem të njëjtë në një dokument mes institucioneve të Unionit në 2019, ju tërhoq vëmendja Bullgarisë, Shqipërisë dhe Maltës. E dini që në mars, KE u rekomandoi shteteve antare që të jepte fund skemave të këtij lloji. Ja vënë shkuar një shtet antar u padit në gjykatën e drejtësisë së Bashkimit Evropian për shkeljet e kësaj dispozite, dhe secili shtet do të duhet të marrë vendimin. Edhe amnistia fiskale bie ndesh me norma dhe legjislacionin e Bashkimit Evropian. Madje drafti aktual mund të cënoj edhe lëvizin e lirë të kapitaleve mes vendit ton dhe atyre të zonës Schengen. Më lejoni të citoj atë që thotë raporti, miratimi një amnistie tatimore penale kundër këshillave të Bashkimit Evropian dhe Manival mund të vërë në rrezik këtë fushë dhe atë të pastrimit të parave. Por, kjo kundërshtie Bashkimit Evropian ndaj dy nismave qeveritare nuk ka shërbyer për kabinetin e Edi Ramës për të reflektuar. Por, si kundër përgjigje, kanë sondazhin e konsultimit publik të bërë nga vetë ekzekutivi. Dhe është pa evitueshme që ky vlerësim të jetë hipotetik, duke qenë që sot e kësaj dite mbetet akoma një draft të cilin e kemi të hapur për diskutim. Amnistia fiskale ka kaluar procesin e konsultimit kombëtar, ku kanë marrë pjesë 500.000 qytetarë shqiptarë, të cilët janë përgjigjur në 60% të tyre po. Ambasadori i Bashkimit Evropian në selinë e qeverisë solli në vëmendje problemet e gazetarëve dhe qasjen e pushtetit ndaj këtij grupi, ndërsa edhe një herë i kujtoi institucioneve në vend që korrupsioni në nivele të larta mbetet ende një shqetësim real për Shqipërinë.